Kanceri i zorës së trash, i njohur gjithashtu si kanceri i zorëve, prek 1 në 20 persona. Ka të bëjë sa me gratë edhe me burrat, veçanërisht që nga mosha 50 vjeç. Ekzaminimi ka si qëllim zbulimin sa më herët të kancerit në fillim të sëmundjes para shfaqjes së simptomeve. Kjo i rrit shanset e shërimit. Johnny është mbi 50 vjeç dhe vendos të bëjë një test. Metoda më e thjeshtë për të është të kërkojë shenja gjaku në jashtëqitjen e tij. Ai kontakton një profesionist të shëndetit ose Fondacionin Vuduaz për zbulimin e kancerit dhe merr një test të lehtë për t'u realizuar, që ai mund ta bëjë vetë në shtëpi. Johnny shkruan mbi emrin e tij, emrin dhe datën. Më pas ai vendos një letër mbi unazën e tualetit dhe shkon në jashtëqitje mbi të. Me ndihmën e një shkopi të fiksuar në tub, mbledh pak jashtëqitje dhe e fut në tub, e mbyll, e shkon për ta përzier me pjesën e lëngshme. Me një zarf të stamposur, e dërgon në laborator, në të cilin bërin brenda 48 orëve. Një javë më vonë, Johnny me rezultatet përmes postës. Gjithçka është normale. Ai mund të përsërisë testin çdo 2 vjet. Johnny duhet të paguajë rreth 5 franga për të bërë këtë test. Nëse rezultati tregon se ka gjak në jashtëqitje, kjo nuk do të thotë se Johnny ka patjetër kancer. Për ta verifikuar, ai bën një kontroll që lejon të shihet brenda zorëve të tij, i cili quhet koloskopi. A keni pyetje? Thirrni numrin 08 48 990 990.